Vendi ynë është i njohur për pasuritë e jashtëzakonshme në toksore e këtë e vërtetoi minerale që nxjerrën në shumë zona të Shqipërisë. Por natyra nuk i ka falur vetëm pasurinë në tokë, por edhe mbi tokë. Në Shqipëri janë me qindra lloje bimësh, të cilat jo vetëm që kanë vlera ushqyese, por edhe janë të rralla. I tillë është edhe salepi, i cili ekziston në disa lloje. Ky që shihni në këto pamje është nga lloji i zakonshëm, ndërsa ekziston edhe salepi shqiptar i njohur me emrin Orchis morio. Për fat të keq, salepi shqiptar është vendosur në librin e kuq pasi rrezikon të shkojë drejt zhdukjes. Kjo parcelë plot me salep nuk është e kultivuar, por natyrale, megjithse prania e tij ka vlerë jo vetëm bimore, por edhe monetare, shumë pak në zonën e Matit e mbledhin. Lulja e salepit është një orkide ku nga rrënja e të cilit përfitohet salepi. Në vendin tonë, 1 kg salep shitet nga mbledhësi deri në 2000 lekë të rinj. Më pas shmimi rritet në tregun vendës deri në 4000 lekë të rinj dhe në tregun ndërkombëtar mbi $40. Salepi është një pije mrekullueshme që ka një shije të rrallë, por edhe vlera shëndetësore të mëdha. Ai përgatitet nga zhardhokët e orkideve të egra. Ato lahen, zihen dhe thahen e më pas shtypen derisa të bëhen pluhur, duke dhënë kështu pijes aromën specifike e të veçantë. Disa nga përfitimet shëndetësore të salepit janë ndihmon në parandalimin e bronkitit dhe kolës, forcon zemrën, rrit nivelet e energjisë e të tjerë.